po presin rend për të hyrë në këtë pikë testimi, vetëse jo për mësimet, por për COVID-19. Në këtë klasë të shkollës Gjergjfishta në Prishtinë, një ekipe Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik erdhi të njëjtën të testojë nxënësit dhe punëtorët arsimor. Mendoj që është një iniciativë e mirë, të shohim interesimi ka qenë i nxënësve, i kemi njoftu prindrit, e kemi bërë orarin. Testimit çdo kush i nënshtrohet sipas dëshirës. Por më siguroj me COVID ajo. Ne bëna se pa pandit ftoft ne edhe hunt. Disa thonë se erdhën të testohen për një arsye tjetër. Mami ka qenë me COVID dhe dua të testoj veten tash se a jam pozitiv apo negativ. Të familjar i kam me COVID, po i kam pak më të largët edhe e kum pasë edhe një herë tjetër COVID-in. E shumë mësimdhënës, por edhe vetë drejtuesit e shkollës, thanë se do t'i përgjigjen kësaj iniciative për testim të rastësishëm të IKSHPK-s. Nuk kam simptoma, nuk ndihem as pak do thotë në nevojë, mirë po me që po punojmë në mesin e gjithë këti kësaj mase, trinise dhe mases tjetër, atëherë po e ndihem obligim me bë testin. Testim të ajnë të një bëdhe në nxënësve të shkollës Elena Gjika në krye qytet. Në fakt, këti procesi në mënyrë të vazhdueshme do t'i nënshtrohen edhe shkollat tjera të Prishtinës, e më pas do t'kalohet edhe në komunat tjera. Si pas njoftimit që ka dërguar IKSHPK, në por institucionet arsimore, testimi rastësishëm, logaritet metode efikase për të zbuluar rastet asimptomatike dhe presimptomatike.